por duke që diçka ka ndodhur, sepse doli ky komunikim, edhe pse nuk dihet nëse do të ketë pjesë tjera të publikimit. Po si e pat ju, a erdhi befasi për juve? Jo, nuk erdhi befasi, sepse dihej që një bisedë e tillë tashmë kishte ndodhur. Ajo çka ende është mister, besoj se çfarë ka ndodhur, për çka është diskutuar, sepse këtu është vetëm hyrja e bisedës, e cila duket që paraprakisht ka qenë e aranzhuar. Sepse aranzhuar nga? Po i bie nga? Nga Milan e kishte emrin ky. Radojçiçi Milan. Jo, ai që i thotë ja erdha në zyrë. Stanko Simiçi. Po, erdha në zyrë dhe që jam këtu, që do të thonë se ata paraprakisht. Ai ka qenë deputet. Po, kanë rënë dakord që të ketë një bisedë e tillë. Pra, për mua janë disa probleme këto. E para, çka është diskutuar? E dyta, si diskutohet një shefe e grupit parlamentar më të madh në Kosovë, e cila përfaqëson qeverinë këtë fakt, pra grupi i saj është në qeveri, me një të akuzuar dhe i cili është në listën e zezë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, në atë kohë ende nuk dihet paktën ky aksioni bën se ka ndodhë më vonë, por dihej kush është ai, emri i tij ishte përfolur dhe treta për mua po ashtu është pse ka gënjy, pse ka rrejt Mimoza, se nuk ka folur, kur tashmë kjo po vërtetohet. Ajo faktisht e thënë që ka folur, po ka folur në gjuhën Shqipe, me një vargonet, ka thënë se ka folur në përmjet interfonit të Slavko Simiçit. Pra, me një vargonet, e ka vendosë në kuf. E vetë një vërtet, do më thënë është kjo. Po nuk e di, a është interfon aty, a ja ka thënë telefonin, atë se nuk e di. Edhe faktër se a i po thëtë, ja, jam në zyrë dhe urdhno. Nëse kjo nuk do të donë të bisedonte, është shumë letë me dhe po më vjen keqë, po unë s'kam qka bisedoj me këtë njeri, nëse duhet biseduar, sepse unë jam dakord se nuk ka asgjë të jashtëzakonshme nëse dy shefat e grupeve parlamentar bisedojnë me njërin tjetrin. Do thotë nëse Kusari do të bisedonte me Simiçin, kjo është normale, ata janë ose në atë kohë kanë qenë përfaqësues të dy në kuvend, por pse duhet flitet me një që tashmë është i akuzuar dhe në listë të Shtetit Bashkuarat Amerikës, në listën e zezë, do thotë. Po, zënë Ajdari, si e shihni ju? A shihni problematik komunikimin